Mirëmëngjes, Andi. Përshëndetje, zonjë, Dilumbar, ju uroj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sa për shëndetësinë, edhe për shkollë, për arsimin, ishte vetëm sistemi gjaxhit. Këtu nuk ka burra ta bëjnë shëndetësinë si gjaxhi e shkollat. Këtu shëndetësia vetëm në rrip. Për pensionet, pleqët e neve të ashtë në e bëjnë pension të amarëm dhe bankit. Ne atje nuk vendëm. Online. Kjo është vetëm për të rripur. Po, po, ne zdim, ne zvendot, dim brit ku do vejmë ne të zem makinë dhe në ti marëm dhe bangit. Pa nda i lutemi, ti marëm dhe postët, të zetë na i dërgojnë në shtri bështi, ne nuk vendot. Këta o janë. Ose pensionistët, ti mbledhëm bë një vend, ti futu një fitil, të jedhëm bë ere, të shvetoj shteti, se vetëm të cfilitur a kemi. Dakord? Mirë, nuk jam dakord me këtë të fundit që thatë, sepse se cilit ketë jetën e gjatë. Ja, e kuptoj vështirësinë, po thjesht nuk më pëlqen. Po, s'të pëlqen, po kështu po e bëjnë. Ja, nuk më pëlqen ajo që thua. Nuk na pëlqen. Le të themi ai, nuk e di. Pensionistët pensionet si ngrejnë. Të vëmë ti marrëm dhe bankët bilisht. Dhe doktori vëmë edhe na kolovitën. Na zuri virusi, vajtë me të marrëm, ecë të bëni grafinë, tha. Nëm në i kartën, nuk puno sistemi, vajtë ma tje i bëm me leka, dhe së ne vincat të tjere. Muar të kartën, na dha doktori, pensionistëve, qësë na dhaneve? Dhe kësë të put të brenda, për portës jashtë të friste, iki, largo. Mirë. Pas në zume dërtë në vizitoje. Ata që në vizituan bilisht, të zdiqne, kjo kishte frike i familjes të në zërë me dërë. Së na dha asë kartë, e vajtë mi bëm me leka, burë groa. Mirë zënë, faleminderit. Qëdo thot kjo, pensionist janë të pej për këtë vend. Faleminderit për telefonatën edhe shqetësimet.